Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي يا شقيق بسم الله الرحمن الرحيم. Falenderojmë Allahun xhalla shanuhu, salavatet, selamet, përshëndetjet tona edhe dhe Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata besimtarë të cilët e ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e fundit. Dhe sër besimtar, kujdes nga zullumi. Allahu xhalla xhelaluhu në Kur'anin famlar thot: "Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin." Allahu nuk i don zullumçarët. Andaj, duhet kemi kujdes. Pasi që Allahu xhalla xhelaluhu nuk i don zullumçarët, atëherë as njerëzit nuk bën me i dash zullumçarët. Njerëzit e këqij Allahu xhalla xhelaluhu nuk i don. Andaj, as ti, as unë, as ai tjetër nuk bën me i dash ata. Ebu Dherri radiallahu anhu transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith qudsi që na transmeton nga Allahu xhaleshanu thot: "Ja ibadi, inni harramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu." O robrit e mi, unë ja kom bë haram vetës tëm zullumin. Unë ja kom ndalu vetës tëm zullumin. Do me thënë Allahu xhaleshanuhu nuk i bën askujt pa drejtësi. Edhe e kom ndalu mes jush. Edhe mes njerëzve s'bën me bo zullum. Allahu xhaleshanu ja ka ndalu vetës. Po ashtu e ka ndalu edhe mes njerëzve që të bëjnë zullum. Andaj, nuk ki të drejt që t'i bësh dikujt pa drejtësi zullum. Nëse i bën zullum pa drejtësi dikujt, do t'jep dhogari. Allahu xhalla xhelaluhu nuk i bën zullum askujt. Edhe pse neve na duket se na Allahu xhaleshanu bën zullum, mirë pa Allahu xhaleshanu nuk bën zullum, se nuk ka cilësi e Allahu xhaleshanuhu robit të tij mi bën zullum. Këtë shumë mirë e vrejmë e shohim në jetën e përditshme. Edhe pse pa besimtarët i bëjnë shirk Allahu xhalla xhelaluhu, edhe pse njerëzit i bëjnë shirk ortak Allahu xhaleshanuhu, mirë pa Allahu xhaleshanuhu prap i hep që të hajnë dhe të pinë. I furnizon Allahu xhaleshanuhu, i jep shëndet. A nuk është kjo që shihet në jetën e përditshme? Po vallahi, të kishte me dasht Allahu xhaleshanu mu hakmir, pre tyre nuk i kishte dhanë as që të pin uj, as që të hajnë dhe të pin. Mirë pa Allahu xhaleshanuhu nuk i bën zullum as kujt vëllezër besimtar. Për këtë Ibn Rajab al-Hanbali, njëri nga dietarët e mëdhej, thotë se Allahu xhalla xhelaluhu ja ka ndalu zullumin mes njerëzve, po ashtu e ka ndalu që t'i bëjnë zullum njëri tjetrit, e duke pas parasysh se zullumi në vetën e vetë është haram, nuk bën mi bë zullum askujt. Andaj dietarët e kanë nda zullumin dy lloje: zullumi vetës që ja bën njeriu, duke i bërë shirk Allahu xhalla xhelaluhu. E Allahu xhaleshanuhu thot: "Wa inna ash-shirka la dhulmun adhim." Shirku është zullum më i madh. Zullum i madh është shirk mi bë Allahu xhalla xhelaluhu, sepse Allahu xhaleshanuhu të krijoi ty, e ti po shkon po i bën shirk Allahu xhalla xhelaluhu, po i bën rival Allahu xhaleshanuhu. Si mundet me qenë kjo? Nëse Allahu xhaleshan ta ka dhënë këtë fizionomi të bukur,
nëse Allahu Gjeleshanuhu të ka furnizu dhe ti për shkon për i bën shirk Allahu Gjeleshanuhu, kjo është zullumi më i madh që ekziston. Allahu Gjeleshanuhu këtë zullum nuk e fal, këtë mëkat nuk e fal, përveç se nëse pendohet njeriu, atëherë Allahu Gjeleshanuhu e fal këtë. Për ndryshe, Allahu Gjeleshanuhu nuk e fal shirku nëse i bëhet shirk, sepse kjo është zullumi më i madh. Pastaj vinë mëkatet, e ato ndahen në të mëdha dhe në të vogla. Njeriu nëse i bën mëkat, i bën zullum vetes së tij dhe detyron që veten e vet me fut në zjarr të xhenemit shkaku i mëkateve. Nëse i bën ato të mëdha, po ashtu edhe nëse i bën ato mëkatet e vogla. E dhulmi i dytë apo zullumi i dytë është zullumi që ja bën robit, njeriut, shokut të tij e kështu me radhë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hutbën e lamtomirës tha: inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram. Vërtet, gjaku juaj, pasuria juaj, nderi juaj është haram. Ka hurmeti yawmikum hadha, sikur që është në këtë ditë, fi shahrikum hadha, në këtë muaj, fi beledikum hadha, në këtë ditë, në ditën e Arafatit, në këtë muaj, muajin e Haxhit, dhe në këtë vend, në Qabe, sikur që është haram derdhja e gjakut në Qabe, marrja e pasurisë, prekja e nderit, sikur që është në çët ditë, në çët vend, në çët qytet, haram, ajo është haram deri në ditën e gjykimit. Andaj, nuk guxon askujt mi bë zullum, sepse zullumi është errësirë në ditën e gjykimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e dërgoi Muadh ibn Jabelin në Yemen, i tha: frigoju duas lutjes së zullumçarit, se nuk ka mes ti dhe Allahu xhalla xhalaluhu perde. Andaj vëlla musliman, nëse i ki bo dikujt zullum, shko kërko halallëk prej ti tash në dynja, mos e lë për ahiret, se vallahi një ditë prej ditëve do të shkojmë, ose ai do të shkon më herët se ti, ose ti do të shkon më herët se ai. E nëse e lëm për ditën e gjykimit, vallahi punë do t'i kemi më vështirë. Më mirë është të kërkojmë halallëk tash në dynja, të shkojmë dhe të kërkojmë falje. Nëse është nevoja për me kërku falje, nëse është nevoja për mja kthy diçka që ja ke marrë, se me lëm për ditën e gjykimit. Në ditën e gjykimit nuk ka dinar as dirhem. Në ditën e gjykimit janë sevapet edhe gjunahet. Ose do t'ja jep sevapet e tua që i ke bë, ose do t'ja merr mëkatet e atij që ka bë ai, dhe kështu do të pastroheni. Andaj, elusim Allahun xhalla xhalaluhu që të na ruan nga zullumi. Elusim Allahun xhalla xhalaluhu që atyre njerëzve të cilët i kemi hin hak, inshallah Allahu xhalla xhalaluhu na mundson që të shkojmë dhe të kërkojmë halallëk prej tyre. Elusim Allahun xhalla xhalaluhu që të na fal ato gjunahe që i bëjmë me dije dhe ato që i bëjmë pa dije. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. يا ضياء قلبي ونومي